Kuriozitetet mbi hudhrën. Tani do të flasim par nga këmbëvështrimi i mjekësisë alternative për hudhrën, e cila me thënë të drejtën zë goxha vend në receta të tilla. Sidomos kur Irfan Gjeçi, herbalisti ynë, vjen në studio dhe na jep gjithë dijen e tij për sa i përket enciklopedisë ky njeriu. Dija e tij e pashtërueshme për hudhrën. Drejtpërdrejt Irfani i thotë gjithë me thënë të drejtën. Atëherë hudhra Allium, latinisht, sativum. Është e familjes Liliaceae dhe është e njohur që është përdorur shumë herët. Madje nga Pelasgo i Lirët, edhe Instituti i Kancerit Amerikan e ka përdorur Amerikan, për të luftuar 15 lloj kancerësh dhe ka rezultuar me sukses. Pra do ta kenë shumë mirë, madje do të kenë zhdukur dhe ngërhasjet gjatë natës. Ngërhimën po. I ka ngërhima me këtë? Paska probleme. Është dhe një afrodiziak, mund të ta quajmë. Pra këtu dil. Për të dy sekset, si për meshkut dhe për femrat, pra fuqia saj që jep ke ente gjakut, pasimin ente gjakut, i zhduk dhe këto probleme që mund të kenë njerëzit. Potencën të themi. Oh? Po. Pra afrodiziak se kisha dëgjuar kur, hera parë. Sa fort reagoj ky? Po. Gra. Çeshi buza. Shpëtuam. Jo, edhe burrat për zotin e avullit. Rrof hudhra, rrof hudhra.